ne bjurekun kular në vila. Nëna ime e ka pas bërë edhe me patate. Po, edhe me patate. Mbush me patate. Edhe me gjizë po në me. Ha, si po e hapo në vila. Ai mbaj mund? Shumë mirë. Ne kemi pas bërë edhe baklavan vet. Po. Kemi pas bërë baklava të shkatrurme. Hapshim petat, po do të hapsh ato peta që kishe vu. Do të hapshë të gjitha një nga një prapë. Me dorë. Me dorë kret. Edhe un byrekët i kam shumë qefti gatuj. Oh, shumë.